Zyri Magjik është filmi më i ri i regjisorit Kujtim Çashku, i cili ka nisur fazën e xhirimeve të tij. Subjekti i filmit është marrë nga ngjarjet e zymta të vitit 97 në Shqipëri dhe trajton marrëdhëniet e medjave me krimin dhe trafiqet. Aktualisht xhirimet e këtij filmi janë përqendruar në qytetin e Gurt të Gjirokastrës, një qytet i cili ka ndier më shumë tmerrin dhe frikën e trazirave të vitit 97. Qytetarët Gjirokastrit janë habitur kur janë përballur me një rikthim të ngjarjeve të zymta të këtij viti, kur për ironi ecnin krah për krah nuset me fustane të bardha dhe arkivolet e të vdekurve. Por në të njëjtën kohë, qytetarët Gjirokastrit kanë shijuar dhe lojën e mrekullueshme të aktorëve të këtij filmi, të cilët janë nga emrat më të njohur në kinematografinë shqiptare, si Bujar Lako, Raimonda Bulku, Timo Floko, Dimitre Orgocka e tjerë.